1 milion e 800.000 qytetar kosovar do të drejtohen sot kutive të votimit për të zgjedhur qeverinë e re të Republikës së Kosovës. Votimi nisi në orën 7 të mëngjesit dhe do të mbyllet në orën 19. Numri i qendrave të votimit është 798, me 2374 vend votime gjithsej në 38 komuna. Në zgjedhjet e sotme parlamentare votohet për 100 nga 120 vende të Kuvendit të Kosovës, pasi 20 prej tyre u janë rezervuar pakicave etnike. Për postin e kryeministrit garon kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, njëkohësisht dhe kryeministër në detyrë Hashim Thaçi, kryetari i Partisë Lidhja Demokratike e Kosovës Isa Mustafa, kryetari i Partisë Alianca për Kosovën e Re Bexhet Pacolli, kryetari i Vetëvendosjes Albin Kurti, si dhe kryetari i Partisë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Ramusha Radinaj. Komisioni i zgjedhur në Kosovë konfirmon se procesi po vijon normalisht dhe nuk ka pasur parregullsira. Në komisionin qendror të zgjedhjeve janë regjistruar 30 subjekte politike, të cilat do të garojnë në këto zgjedhje me 1200 kandidat për të siguruar përfaqësimin në parlamentin 120 vendesh. Ndërkohë që prokurori e shtetit Laura Pula dhe zëdhënësi i policisë Baki Kelani në një konferencë për mediat bën të ditur se deri më tani në të gjitha qendrat e votimit nuk është shënuar asnjë incident me përjashtim të një rasti në Prizren, ku një qytetar është penguar nga një zyrtar zgjedhor i cili është ndërruar më njëherë dhe procesi i votimit ka shkuar normalisht. Deri më tani nuk kemi evidentuar ndonjë parregullsi të veçantë. Përpos që në Prizren, në Sresk, është filluar një procedurë rregullt ndaj një menaxhere e cila ka penguar procesin e votimit dhe me njëherë e njëta është ndruar dhe vazhdon procedura për të njëjtën. Është duke shkuar në rregull. Policia Kosovës me kohë ka hapur të gjitha dhomat komanduese për të menaxhuar situatën e sigurisë gjatë mbarvajtjes së procesit zgjedhor. Dhe të gjithë zyrtarët policorë që kanë qenë të paraparë me plan, mund të tenë numri i përgjithshëm mbi 5.000 zyrtarë që janë të caktuar në këtë proces zgjedhor, kanë dalë me kohë në detyrë dhe janë duke ofruar sigurinë për perimetrin e caktuar ashtu siç ligji e parashef. Nga ana tjetër, Nisma për Kosovën ka shprehur shqetësimin e saj se në komunën e Drenasit janë vendosur 50 autobus të Partisë Demokratike të Kosovës që të lë dyshime për manipulimin e zgjedhjeve. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare janë të dyta pas shpalljes së pavarësisë, ndërsa të parat që mbahen në të gjithë territorin e Kosovës.